përshëndetje për të gjithë miqt e shoqatës humanitare Globi. Jam Gjemal Bityqi nga fshati Kreku, komuna Drenasit. Përfaqësoj shoqatën humanitare Globi në Kosovë si dhe përfaqësoj edhe shoqatën Team Albania këtu në Drenas. Sot jemi tek familja e Sahit Malokut. Këtu është vendi i quajtur Barakat e Feroniklit. Kemi ardhur për të dalë në ndihmë se familje për t'ia dhuruar familjes një pako me gjëra ushqimore në vlerë prej 70 euro. Duke falënderuar donatorin nga Norvegjia, Gjergj Halili. Pra tani do hymë edhe më brenda këtu të familjë të vizituim të shohëm se si është gjendja atyre. A jë sajtë? Si je? A jë njëftë? Kush këllë një qababane? Me halë në tjetër? Me jë qëne? Si je? A jë njëftë? A ti shu qëndër? Po. E, pa më shumë. Në jemë prej një shoqate humanitare, që që Globi, kemi ardhë një avëru një paket me gjëra ushqimore. E një njëzë? Si e një? E një njëzë? Unë i bi i shanë. Hajde një mamë pak që ka. Thank you.
këtu barakat janë gjithsejt krejt prej drunit. Mirë po kjo është në sanë që këto gjëra asë njën më vendin nuk e posedojnë, nuk është vendi tyre. Është burri, gruaja dhe ky djali i vogël. Tash na tregojnë edhe këta pak se kush janë edhe si i kanë hallat. Unë jam Said Maloko, vi ka po Lurra. Jetoj këtu që 3 vjet në Barok. Kam qenë smut, djevre. Çfarë smuje ka gruaja? Okay. Epilepsi, në po? Po djali? Po operacion pa një vite. Qëfar operacioni ka po djali? Qëtë në komë. Qëtë komë. Këmë pas po një dy javë të spital ka nejtë. Qëka i kanë thonë mjekë? Pse e kanë po operacion? Qëtë i përse ishen se lejtë të mërë. As në kalzu së kalzeshen që është dohet. A merë një social? Te që tashe e këmë morë, po i ka vo djoli 5 vjetë. Tare mas 5 vjetë për nalë që së përba ishën 5 vjetë. Tashe me mjekë, ku më në më nëre që ka të mujë patojëm, ko që tashe e këmë dhe që një mujë atë. Ju zëvën? Unë jem Blerina Muja Malupë, i vinë nga Kulura, i dojë këtu në Baroka që 3 vjetë. Unë jem smutë në epilepsi, në djollin e kam smutë, u bo operacion si lojtë të mujën e komën e shmajtë, që të veqë të sëve e banujna, se ato tjera nuk jenë të banushme, një gruna ka folë, o kon ka që lukëzo, ka e nëjë në orë, aja e ka marru shpinë, në ka e kjo prurë nuk është e junja, kjo është e shtetit, po këtu unëm dhej sot të asërë, dhej sot të merë shtetit ose të sot diqka. Dhe e shë bërë, në kërë s'ki ishku me nga e falë, shpi, falë s'ja në zëndë, që të një e kushka. Ne sot kemi arë këtu, do thotë, për t'ja dhëru familjes, një pako me gjera ushqimore, në vlerë prej 70 euro, duke falenderuar donaturin nga Norvegjia, me emën Gjergj Halili, e falenderojnë ashtë shumë. Është një ndimë sa do e vogël, mirë po, kone do me thonë një të madhe. Sepse këta jetojnë në barokat Veroniklit, shumica prej njerëzve e din se ku janë barokat e Veroniklit, është një fabrik këtu që quhet Veronikl, edhe barokat e tyre janë në shfrytëzim që i shfrytëzojnë njerëzve gjashtu ku ata cilët nuk kanë strehem. Jo vetëm kjo familje, mirë po janë edhe 30 familje tjera që jetojnë në këtë vend këtu. Do thotë që jetojnë në të barokat e Veronikli që quatë vendi. Kështu që lusim donatorët që në ndihmojnë dhe t'ju dalin në ndim kësaj familje të pakten për gjdo muj me pos mundësi për me ndihmu me gjera ushqimore.
Que Dieu les punan kapak, mir po si ne edim, si ne edim gjith nan Kosovë që puna në Kosovë është pak sa e vështirë, punan mir po grune ka me epilepsi edhe i duhen barna. Duhet me lë punën gjithë me orë. Ai ditë më të tan gjithë kush. Me kisha ftu edhe pak bacin halim nëse është për me fol diçka, ju kisha lut. Kime disa komente të la ti ledzoj, Floriana Muja, të lumë thët. Raif, kalendari, qa kalendari të ke kemi në kalendari të maqin për mduket. E kështë që toni të ahiri, zote ju ndihmoft, qunin e vogën, shëndetur rritë. Mirë shumë. I përshëndes gjithve. Këto i kemi edhe disa gjëra që i kemi sjell ne. Jemi mundu sa të pak me zjerë ato. Ato gjëra që i duhen familjes. Të thot për gjëra shtepi jo këtë janë. Që të janë të shka përshive. Jemi mundu me shku me gjëra. Do thëtë në prodhime vendore, disa mirë, po disa qka nuk janë vendore, nuk kemi mujtë sepse s'kemi. Okej, okay, basin halim e pas këmë në vëzitje, nuk po mëj kam në inkuadru në video. Mirë, po unë ju baj apel të gjithve që atyre që kanë mundësi edhe dojnë me ndihmu se familje, që të kontaktojnë për mes neve edhe t'i dalin në ndim të pakten njëherë në muaj që kje familje mos ta ketë vështirë jetën e tyre. Nuk po e zgjas ma shumë, ju falenderoj të gjithve, falenderit donatorve, falenderit të gjithë atyre që po e shikojnë këtë video. Ju falenderoj edhe në të gjithë kuven dhe përdoj ju falenderoj të gjithë donatorve që më në ndjekin në këtë video.